Mund ta thoni si e njih një këtë vend? Unë kam linë këtu me 30 korrik 1935. Shifte kamer. 35. Kam taku shumë ligje. Këto të bime, këtë kalvarë të bime, shë në për këto. Familjet pa fajshme. Dhe vjen nga vendimet më arrogante, nga kriminelet e moralit njerëzor, ai kolezi venimeve, se këta zërmit i kanë pru venimet e gjukatës. Kolezi mëj po nërshëm që kam njoftu në jetën 83 vjeqare. Venimi mëj po nërshëm. Kolezi nuk e di kush ashtë. Pse? Nuk e di kush ashtë. Pse venimi mëj po nërshëm? Ashtë se ashtë komplet i falsifikum dhe në bështetu në korupcion e në krim. Më falë. Unë këtu, në këtë vend, kam zonë Gardalina, kur kam kënë shkollë fillore. Nuk ka pëtra shqiptar, dhe nuk kam lizu në i lisë, unë lezoj shumë të shokë të din, nuk kam po në i lisë civil në Shqipni, në i herë që këta fëmi i 22 vjeqarë, ti largojnë nga banesa. Unë po ju të regoj një shemull të vogël, lidhën me këtë pajë, dalë nga tema. Dhe një njeri imi ka marë prunat atje në Baldëra. Edhe i kanë thonë asaj, njeri u tim, i kanë thonë orë në zoj. Këto i fitove, nuk ke punë me këto banesat. Ti e shtet për këta banorë, se ke toka tua. Pra kë pretendusi, nuk ka asë një lidhje me këtë vend, nuk ka pas asë një prunar kur këtë vend. Që është e kalamat e gjurës aty, këtë në qose, të mirë majtja, e kënej nuk e nëzalë kirit nuk ka pas vetëm zënë shukun një dhëmë. Me luqë shukun nënën e ti. Pra dhe më hëna është komplet i falsikun, që unë këtë kolezë, unë mund të akuzej për gjithka. Ja, policisë për i bajhirit vinë të më arrestojnë të më të në gjyshë. Korruptiv, mashtrusa, gjenjeshtarës, panërshëm, të gjitha i kanë mentalitetet shnerëzore këtë trup gjikus. Të gjitha mentalitetet shnerëzore, ata zgjedhin këtë dorë. Ndaqin, le, atë paren, po e thëmë, këtë, sa, ashtë e diskutushme, ashtë e sakë, sa e parja, po. Në këto mentalitetet shnerëzore, si bojnë të punë ata, para me jetë le zgjedhin, që dhe ndonë mund bështetet, cila dohet pa drejtësi njerëzore. Faleminderit. Me shifte kamerë. Po, ky proces nuk ka 2 vite, po ka rreth 7 vite që ndodhet në gjykatën e rrethit gjyqësor Shkodër, që këto banor sorolladen në këtë gjykatë duke ka shumë paqartësi në vendimarrje, pasi gjykata ka marrë një vendim tetë abuziv, pavarësisht se është vendim gjykate, ka marrë një vendim ku janë një pjesë prej banorëve, janë 10 banor. Këtu kjo pasuri është familjare dhe janë të gjithë familjarët e tjerë, të cilët nuk kanë vajtur në dyert e gjykatave që të mbronin të drejtat dhe pronën e vet. Kjo është një vendim shumë abuziv dhe tentohet të ekzekutohet nga përmbarusat në fjalë. Si qëndron? Çfarë vendimi është? Vendimi është lirim dorëzim të disa magazinave sipas marrjes së një kontrate. Këto magazina tu nuk shikoni, domethënë po të konstatoni nuk ka asnjë lloj magazine, po thjesht janë shtëpi banimi, të cilat janë investuar nga banorët për një jetë të tërë, për 27 viteve demokraci. Kështu që përsëri dhe në këtë rast nuk është konstatuar nga gjykata që këtu nuk ka magazina ashtu siç është shprehur gjykata në vendimin e saj, por janë shtëpi të reja dhe të mobiluara mirë nga banorët me punën e tyre. A ka falsifikim dokumente? Po, kemi falsifikim dokumente, kemi një vendim të prokurorisë të cilit unë do ta vënë në dispozicion ku konstatohet që dëshmia e trashëgimisë me të cilën personat pretendojnë se janë trashëgimtar është i falsifikuar. Dhe prokuroria në rastin konkret, pavarësisht se ka konstatuar, nuk ka eliminuar pasojat që ka sjell ky dokument. Jemi drejtuar gjykatës për të rikuperuar të drejtë që është shkelur ndër vite dhe gjykata e rrethit gjyqësor Shkodër i ka sorollat edhe mua si avokat, po edhe këto banor të cilët henden në dyert e gjykatave. Në gjykatën e rrethit gjyqësor Shkodër janë përjashtuar një seri gjyqtarësh dhe akoma vazhdojnë të gjykojnë çështje. Rasti në fjalë sot, jo më larg se sot, gjyqtari Arta Llazari, e cila është përjashtuar me vendim gjykate, ka bërë një gjykim
pa qenë fare në prezent, e cila ka pasur detyrim të ishte dorë nga çështja. Njëkohësisht dje kryetari i gjykatës Arben Zefi na ka sorollat me një kërkesë të cilët jemi drejtuar për pezullimin e veprimeve përmbarimore gjykatës rreth gjyqësor Shkodër me gjyqtar konkret ku ne ishim duke gjykuar çështjen. Ky kryetar gjykate në mënyrë abuzive dihet tër ditën kemi ndet në korridoret e gjykatave, jemi drejtuar në zyrën e tij dhe mezi në orën 4:00 kemi marr dosjen e cila ishte çuar gabime, e pranuar edhe nga kryetari gjykatës edhe nga gjyqtarja në fjalë. Kjo nuk konceptohet që gjykata të bëjë gabime, por kjo është e qëllimshme kundrejt këtyre banorëve. Do të kërkoni zgjidhje më lartë, do të drejtoni. Zgjidhje më lartë normalisht të gjithë banorët sot, të gjithë këto banorë që shej janë drejtuar me kallëzim penal kundrejt kryetarit gjykatës në prokurinë e përgjithshme për marrjen e këtyre masave kundrejt gjyqtarëve, sepse është konstatuar qartë nga prokuria që ky vendim është i falsifikuar si pasojë dokumentave të falsifikuara. Faleminderit. Arben Langozi. Zë.